fjalën për grup kapitullin e parë, e kryesisht për këtë grup kapitull që ka të bëjë me institucionet e drejtësisë. Më lejoni ta përfundoj pyetjen, ju lutem. Si ti marr me radhë se pastaj e harrojmë. E para këtë, po nuk e kam për pyetjen, më lërta për pyetjen. Tani ka dy realitete këtu. Ky realiteti juaj dhe ky realiteti që vjen dhe që ka ardhur nga Luksemburgu ditën e djeshme, për të cilën besoj ju jeni kënaqur që ka një çelje të negociatave për anëtarësim në Bashkimin Evropian. Ju duket kështu? Atëherë edhe një herë. Kush i ka liberalizuar vizat e shtetit tonë? Partia Demokratike. Kush ka bërë asociim stabilizimin në e Shqipërisë me Bashkimin Evropian? Po, merremi pak me këtë të sotmen, me atë të djeshmen. Dakord jemi, po. Gata, të lutem, meqense do të përgjigjemi pyetjeve. Kush e ka penguar hapjen e negociatave me tre ligje? A ishte Edi Rama apo Partia Demokratike? Ishte Edi Rama. Ne patjetër që jemi dhe bëjmë gjithçka që partia që Shqipëria të eci përpara drejt rrugës e integrimit të Bashkimit Evropian. Po a nuk është e vërtet që janë hapur një 20 herë shishet e shampanjave në për ambasada dhe në institucionet e shtetit, sepse janë hapur negociatat. Tani, a janë hapur sot negociatat, apo janë hapur ku ka hapur Edi Rama shishet e shampanjave dhe dekoron të ambasadorët? Që mos t'i harrojmë këto. Tani, për që janë më realist, ne nuk jemi ata... Po ne nuk mohojmë që kjo është një punë e bërë ndër vite. Ne po themi, ky është lajmi ditës së djeshme. Tani, ju thoni që ka një shtet jo funksional. Me të gjitha këto që ju e përshkruani. Tani duket se nuk bën sens, nuk jemi në të dy... Do t'i kthej përgjigje pyetjeve tua? Më thuaj. Nuk jemi ne që i dizenjojmë. Është departamenti shtetit që thotë që qeveria shqiptare është korrupuar në çdo segment të saj. Nuk jemi ne që themi që Shqipëria është kryer në një narkoshtet, por është derë shpike. Nuk jemi ne që deklarojmë që Shqipëria sot është korridori kryesor i trafikimit të kokainës, heroinës dhe kanabisit, por është raporti i Këshillit të Evropës. Pra ti marrim të qarta, nuk jemi ne që themi që Shqipëria është totalisht sot nën urdhrat dhe nën efektin e varfërisë ekstreme, por është Eurostat dhe nxorri dje zëri Amerikës pikërisht në televizionin tuaj. Pra nuk jemi ne që themi. Këto raporte ne i kemi thënë prej vitesh, nuk e besonin. Të paktën besojnë i këtyre raporteve ndërkombëtare. Dakord, më po ky realiteti i ditës së djeshme, për shembull, ju bën të mendoni dhe të reflektoni pak se prit se ka edhe lajme të tilla, pra ka edhe ngjarje historike si kjo e çeljes së anëtarësimit e negociatave për anëtarësim? Nderuar, duhet të dini që janë 34 kapituj që ne të anëtarësohemi në Europë. A e dini sa kapituj janë plotësuar? A e dini? Zero. Kaq afër jemi ne, sepse që të futesh në Bashkimin Evropian nuk mjaftojnë lajme. Duhet që të luftosh korrupsionin dhe jo të jesh kryetari korrupsionit. Që të futesh në Bashkimin Evropian duhet të luftosh krimin dhe jo të futesh krimin në parlament. A është e vërtetë që ne kemi patur trafikantë dhe vrasës deputet të Partisë Socialiste? Po. A është e vërtetë që ne kemi patur drejtora të administratës, siç ishte rasti i drejtorit të Ballukut që kalonte 40 milion euro kokainë në fraku? Apo jo? Sepse me këta do futesh në Europë, nuk futesh në Europë me krimin. Në Europë futesh kur ti respekton rekomandimet të OSBE Odirit. Në Europë futesh kur trafikantët dhe kriminalët futen në burg, jo në parlament. Po në Europë mund të futesh edhe duke mos përdorur Molotov, për shembull. Duke mos përdorur Molotov. Sepse edhe Molotovi mund të jetë një nga faktorët. Edhe kjo zhurma politike e krijuar me spalve dhe këto konfliktet mund ta kenë ngadalësuar disi procesin e anëtarësimit, të çeljes së negociatave. Ti e di që Greqia është në Europë, që është në Bashkimin Evropian, e keni parë protestat e Greqisë? E keni parë protesta, janë protestat të popullit, nuk janë të politikës, zoti Badiu. Ka një diferencë të madhe këtu. Pa, çfarë kujtoni ju që jemi ne? Populli jemi dhe ne. Si jemi popull, me kush është popull, Edi Rama? Ju jeni eksponent politik dhe në emër të politikës po flisni sot. Senatorin që ekziston 8000 euro në ditë, kush janë popull? Ta janë popull që marrin gazetarët zvarr në mënyrë që t'i arrestojnë se që bëri staku me Elton Qynën. Kush e ka popull tu? Nuk janë popull ata që kanë arrestuar ta? E keni parë kur kanë arrestuar? Një 18 vjeçar, student ekselent? E keni parë